Zotë Bylyk Bashi, ju jeni përfaqësuesi Durrësit. Çfarë bërë shikoni për Durrësin? Kemi përmbyllur proces primarësh, ka dalë një kandidat i cili ka shumë eksperiencë, zoti Cara, ish deputet, ish drejtues i Partisë Demokratike në kurimi qenë qeverisje dhe tashmë dhe tani në fund si kryetar i zgjedhur nga antarësia. U zgjodh nga antarësia si drejtues, u zgjodh me primare si kandidat. Kishte përball një kandidat që ishte një ideal i ri, i cili vinte me formim të mirë nga Mbretëria e Bashkuar. Por qarta si kemi rezultat. Dhe ky vjen me vot, i një shumë mirë problemet e Durrësit, është një parti e cila është ndoshta më e bashkuar se sa në rastet tjera, ka problemet e saj të cilët ne do t'i zgjidhim gjatë disa kohë në ngritjen e strukturave elektorale që kemi përball. Kemi diçka, ka përball një parti socialiste për 23 vitesh në Durrës që praktikisht atë qytet e ka xhbër nga qytetin që rrezaton të gjithmonë diçka ndryshe, diçka me diell. Është një qytet që është mbytur nga betoni, është mbytur nga korrupsion, është mbytur nga krimi organizuar që ka qeverisur bashkinë dhe tashmë është postuar krimi organizuar se ka ndarur peshkaqenat e mëdhenj të bardhë të Tiranës. Por ti Durrësit, grabitja e madhe që në fakt është grabitje për shqiptarët, mbi të gjitha vuhet drejt për drejt nga qytetarët e Durrësit. Është një qytet i cili do të deformohet nga ajo që planifikohet. Po ndërtojnë kroçera prej betoni që do të mbeten në breg të detit për 10 vjeçar të ardhshëm. Pra ajo marina është thjesht perdja për të fshehur një skandal. Po më njështë betoni se sa ai ndryshkuj atyre anjeve që është atyre aktuar. Jo, ndryshkuj anjeve shkon dhe vjen. Ai beton do të deformoj mënyrën se si funksionon qyteti. Me gjitha të, to i mendoni... Për 50.000 banorë që mund të jetojnë në një zonë që sot nuk ka askënd. Pra qyteti do bëhet dhe me densitet dhe më të lartë edhe pse që në kohën e komunizmit ka patur densitet më të lartë Shqipëri. Të gjitha këto faktorë që that, i mendoni si janë negative për kandidatin tuaj? Jo, që mund të ndikojnë negativisht apo ndikojnë pozitivisht? To janë janë problemet në të cilët ka kavandisur qytetin Partia Socialiste. Dhe mund të përfitojë kandidati juaj nga këto? Midis atë asaj që ka bërë keq, pse janë gjithë këto vite, korrupsionit dhe krimit që qartëzi në Durrës kanë qenë, po themi, modeli, se si, jo vetëm qeverisit, po dhe si fitohen zgjedhjet, që pra motivojnë PD-n për të futur në këtë garë, po kemi një kandidat i cili ka aftësi dhe eksperiencë të gjatë për ta shfrytzuar ai bashkë me ne të gjithë, që Partia Demokratike t'i kthej Durrësin, jo vetëm Durrësakëve, po t'ia kthej Durrësin, po themi, një zhvillimi normal. Dhe sa mundësi ka që kjo të ndodhë, pra mbas 23 vjetësh, po doja fitoj Durrësin dhe me gjithë është e përçarë? Po të marrim shifra në mënyrë thjesht aritmetikore, zgjedhjet nuk janë aritmetik në fund fare. Vazhdimisht kemi qenë në një ndarje pothuajse 50-50, apo dhe kemi patur edhe pak rreth 1000 vota më shumë si opozitë në raport me Partinë Socialiste. Janë shfrytzuar stratagema, bllokime, apo dhe nuk kemi hyrë në zgjedhje, kemi lënë pushtet. Në 2019 shanset e marrjes së bashkisë Durrësit kanë qenë shumë të larta. Shumë të larta. Lulzim Basha vendosi mos futesh në gjithë Shqipërinë. Jo, nuk mund të them janë më pak, por ishin mundësia në atë kohë ishte shumë e lartë. Një kandidati dobët përballë një kandidati të fortë që do të vendosim ne, kush do të përcaktohesh. Shanset e PD-s që t'ja kthej Durrësin demokratëve, t'ja kthej Durrësin Durrësakëve dhe Durrësi jetë një qytet normal, motor i madh zhvillimi, janë të gjitha aty. Dhe kjo mund të ndodhë edhe për bashkitet të mëdha, dhe kjo është pyetja ime e fundit. Besoj në Elbasan kemi shanset jashtëzakonshme, zoti Boçi, figurë politike tashmë me një profil shumë të lartë, në kryetari Partisë Demokratike. Në Tiranë, shikoni më të vështirë? Në Tiranë, Tirana është e madhe dhe është e paparashikueshme për pushtetin. Belind Kliçi, një kandidatur e cila vjen nga radhët e rinis, drejtues i rinis, Partisë Demokratike Forumit Rinor, me një dinamik shumë të lartë politike dhe i zgjedhur me një votë të qartë nga antarësia, kështu që tashmë dhe me mbështetjen e kandidatit që doli i dyti, zoti Ali Mehmeti, i cili bënte apel fare të qartë një elektorati edhe më të ekuilibruar dhe më gri edhe jashtë Partisë Demokratike, kështu që këto të dy figura duke dalë bashkë, po qartazi me zotin Belind Kliçi si kandidati që i Partisë Demokratike, Shkodrën e mban? Shkodra, sigurisht, do vazhdojmë ta e mbajtëm atëherë kur s'kishim asgjë.
ku ishim në agresion total dhe sigurisht do sulojmë të fitojmë bashkitë tjera të rëndësishme. Korçën për shkak që ka edhe kjo shumë vite pa. Do të luftojmë edhe për Korçën për ta fituar sigurisht ne do të bëjmë. Unë kuptoj që do të thonë që ne do fitojmë kudo, por domethënë cilat janë shanset më reale me çfarë ju jeni mirë. Ju e dini që unë jam politikan i kujdesshëm kur flas. Ne do të bëjmë betejën tonë, unë jam i bindur që në Korçë kemi kandidatë të mirë dhe dhe betejën do ta bëjmë të fortë atje gjithashtu. Ajo që dimë neve është që kemi makineri përballë, që është makineri e shtetit. Por absolutisht duke ditur kush është kundërshtari përballë dhe duke ditur që Edi Rama është armiku i zgjedhjeve, ai do të përballet me një strategji asimetrike në këto zgjedhje dhe sigurisht që do ta ketë vështirë të parashikojë kush është rezultati.